Të dashur miq, sot do të flasim pak për babain e profetëve, për Ibrahimin alayhis salam. Ai ishte një profet shumë I rëndësishëm. Jeta e tij ka plot mesazhe që mund të nxjerrim. Për këtë arsye, menduam të realizojmë disa video në lidhje me jetën e tij. Le të shikojmë pak se çfarë cilësish posedonte ai, me synim që të mundohemi t'i përvetësojmë sadopak. Cilësia e parë, ai ishte I vetmi profet që u quajt Halilullah, mik I Zotit. Të jesh mik I Zotit do të thotë ta duash atë aq shumë saqë edhe ai të konsiderohej si të dashur. Secili prej nesh, I cili don të zbulojë vendin e tij pranë Zotit, le të shikojë se çfarë vendi ka caktuar Zotit në zemrën e tij. Ibrahimi alayhis salam I kishte caktuar Zotit në zemrën e tij vendin më të lartë të mundshëm dhe të njëjtin vend zuri edhe pranë tij. Këtë pozitë na e mëson Zoti në Kur'an I cili thot, Allahu e zgjodhi Ibrahimin si të dashurin e ti më të ngusht. Cilësi tjetër është se ai ishte një nga 5 profetet më të vendosur, të quajtur ndryshe si ulul azm. Quhen 5 profetet më të vendosur, pasi janë profetet që janë përballur më shumë me sfida dhe vështirësi. Zoti I ka përmendur këta në të njëjtin ajet dhe thot, Përkujto kur ne morëm prej profetve besën e tyre, edhe prej teje, o Muhammed, prej Nuhut, Ibrahimit, Musait, Isait të birit të Merjemes, pra morëm prej tyre një besë të fortë. Një cilësi tjetër është se vetë Zoti e ka quajtur atë umet. Ai thotë, vërtet, Ibrahimi ka qenë një umet, adhuruesi Allahut, besimtar I drejtë dhe nuk ka qenë nga idhujtarët. Që do të thotë se pesha e besimit të ti, ka qenë sa pesha e besimit të një umetit të tërë, por edhe veprat e ti të mira kanë qenë sa të gjithë veprat e një umetit të tërë. Kishte nga shokët e profetit ton të dashur, si për shembul Ebu Bekri, Omeri, radiallahu an, që për ta njerëzit thonin se janë sa për 1000 burra. Ka njerëz që janë sa për 10 burra, por ka dhe gratë të cilat janë sa për 100 burra, gjithë se cili të mendoj për peshen e ti në besim apo në veprat e mira. Një cilësi tjetër e Ibrahimit a.s. ishte se a ishte njëri besës, I besës me Zotin dhe me njerëzit. Thot Allahu në Kur'an, dhe Ibrahimi është a I që e mbajti besën. Po si e mbajti besën a I? E mbajti duke zbatuar çdo gjë që I kërkoj Zotit I ti. Po ne val, a jemi të besës ka shi kryuësit ton? A I zbatojmë urdrat që a I nga ka dhe në Kur'anin famlartë? Thot Zotin në Kur'an, Ja e ju e ledhine amenu, e u fu bil ukud. O ju që besuat, zbatoni premtimet, pra obligimet. Një tjetër cilësi e ti ishte se a ishte shumë I ndjeshëm dhe I butë me njerëzit. Shikoni se si fliste a I me babajn e ti, I cili ishte skulptori I idhujve të asaj kohë. O babaj im, pse adhuron atë që as nuk dëgjon, as nuk she dhe as nuk ke dobi prej ti? O babaj im, unë kam frikë se do të të godas ndo një dënim prej të gjithë më shirëshmit. E do të jesh shok I djallit. Pra, edhe kur I kujton se mund të godas dënimi pra atë çka I beson, e shoqëron me emrin e bukur të Zotit, I gjithë mëshirshmi, I cili të fal të mëshiron. Një tjetër cilësi e ti ishte se a ishte I pari që ka patur miq dhe organizonte ceremoni ushqimi për të ftuarit. A ishte më bujari I njerëzve, I cili nuk hante ushqim asnjëherë pa patur mik në sofrën e ti. Të nderuar miq, Përmendëm disa nga cilësitë e babait të profetëve, Ibrahimit a.s. me qëllim që të shikojmë veten tonë se ku jemi në raport me këto cilësi, cilësi të cilat Zoti na I ka përmendur në librin e tij. Allahu na mundsoft të posedojmë cilësi si të profetit Ibrahim a.s.